Pas deputetit dhe nënkryetarit të PDK-s Fatmir Limaj, një tjetër ish-ministër është bërë objekt hetimi nga ana e prokurorisë në Prishtinë për abuzime të mundshme me detyrën. Bëhet fjalë për ish-ministrin e tregtisë dhe industrisë Lutfi Zharku, këtë herë nga radhët e LDK-s, i cili është paraqitur të hënë në fshehtësi në prokurorinë e Qarkut pas fletësirjes nga organet e drejtësisë. Sipas gazetës Koha Ditore, Zharku e ka pranuar vetë këtë fakt, por nuk ka dhënë më shumë hollësi për hetimin. Por sipas të përditshmes, bëhet fjalë për licencimin e një laboratori për derivatet e naftës në pikën doganore të hanit të Elezit në mënyrë të kundraligjshme dhe pa plotësuar kushtet e përcaktuara me ligj. Hetimet për ish-ministrin Zharku kanë nisur pas akuzës së bërë nga pronarja e një kompanie private të kontrollit të cilësisë të karburanteve, që pretendon se është përjashtuar nga e drejta për të marrë pjesë në tender, pasi është favorizuar një tjetër firmë në mënyrë të dyshimt dhe korruptive. Ashtu si edhe Fatmir Limaj, edhe Zoti Zharku gëzon imunitetin e deputetit.